Lesë të ndërshëm prej gabimeve që bëhon gjatë kryrjes së nevojës, është vezveset që bëhon në gjatë kryrjes së nevojës, gjatë pastrimit. Dysa njerëzi, normal, kur të hinë në WC dhe e krinë nevojën, a i normal tenton që të pastrohet ma shumë, a në atë shejtani dëpërton gjatë kësaj. Dhe a i zgatë procedurën gjatë pastrimit të nevojës të madha apo të voglës, dhaj duke mendu që nuk është të boj pastrë, duke pastru një herë, e dy herë, e tri herë, e katër, tëri sa mendon aj që nuk është pastru, kur tëri sa vjen koha, të asho që i ka kalu edhe koha, se ne ka zonë namazin me gjemat. Po ndoshta ka raste që i kënë edhe namazi prej kohës së vetë, Allah i narujt. Pse o lesë të ndërshëm se kemi pa dysa njerëzi edhe gjatë studimeve ku jemi kone në Kajro, edhe kina pa dysa prej njerëzive, që i shkoj ke do thotë në banjo gjysë ore 40-50 minuta në WC. Ai duke tentue që të pastrohet, në realitet vetëm se shejtani ka luajtur me to. Do të pastrohet njeriu, normal që mendon që është pastruar dhe çajat atë mbaron. Po ashtu të njëjtën kohë edhe gjatë abdestit, do të tenton shejtani ti dëpërton, i lën durt, derisa kemi pa njerëz i ka bë varr. Do thot gishtat, duke mendu që si ka pastru, duke mendu që uj nuk i ka hinë të thojt, dikush mirë ke synin dhe i gjun uj mrenda, duke mendu që nuk ka pastru. Jo, vlesë të ndërshëm, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem na ka mësu, do thot, kur të marrish abdes, i gjun ftyrës dhe të nton dhe mbaron shkaq. Nuk ka nevoj ty të marrish, të qelish kapak në synin, të qesh uj mrenda në si. Nuk ka nevoj të krejsh mishin dhe të gjush ujti ndërthoj. Aje që na kam su për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nëse kjo nas, e lëvizu nasën dhe dëpërton uj. Kështu që tëtë nuk ka nevoj, dhe tëtë 40 minuta, 50 minuta, mi i fërku durt, mi i bo vara, duke me ndu që aj uj t'i abdes nuk e ka dëpërtu. Kjo është normal prej vezveseve të shejtanit, që njeri unë nga dal, ki njeri që e ka këtë dërt, dhe këtë sjellje, dhe të ki nga dal, një dytë e një afe, dy afe, pastaj dhe të mërzitet prej abdesit dhe kamelon këtë namazin. Së është e vështirë. Për këtë vëllezër të ndershëm, na kam supe nga merë sa mi lojt durt, i lojmë tri herë durt, i lojmë ftyrën dhe drejt hina na namaz. Edhe nëse të vjen në herë, a, i lojt e dy herë apo tre herë, rallë, i lojnë edhe njerë dhe mbaron. A nëse e sheqet për sëri të shpesh, dije se shejtani do me bo hajgare me ty dhe do të të nëzeri dhe të harrojsh dhe thotë qështjën abdestit. Për këtë të kemi kujdes që mos të bëje talle me ne shejtoni, t'ja ndërprejmë rrugët shejtonit, t'ja mbjellim rrugët që mos në pengoje prej adhurimit Allahut subhanahu wa ta'ala.